Mirë për folur për këto, pra për zhvillimet e fundit në sport dhe të kategori superiore, ne do të flasim me specialist në futbolit, ish lojtar në Dinamos, por një herë zi dhe trajner, tashmë Edmond Ruço, përshëndetje zoti Ruço. Përshëndetje Sulçe. Naturisht një javë e nxehtë, le të themi, me zhvillime brenda dhe jashtë fushës, një javë e cila prodhoi sërish një ndeshje të fortë në Laç, por naturisht edhe fitoren e Tiranës me Vllaznin. E kam thënë dhe do ta përsëris që kampionati jon, Superliga jon është një kampionat i palexuar. Pra, nuk mundet të themi që këtë javë fiton Vllaznia apo humbet Tirana apo fiton Teuta apo humbet Kuksi. Dhe kjo është bukuria e gjithë kampionatit. Pa çka, pavarësisht edhe këtyre fenomeneve që ju përdorët, mendoj se nuk ja prishin bukurinë Superligës tonë që këtë vit është më e zjarrt se asnjëherë tjetër. Do me thënë është një liber i mbyllur që nuk e lexon do të letë sepse rezultatet vinë surpriz, ekipet nuk kanë diferencat më dha. Vinë natyrshëm. Po, ekipet nuk kanë diferencat të më dha, herë fiton një skuadër, pastaj del skuadra tjetër e cila rifutet në garë. Ç'do të thotë kjo për kampionatin? Është gritur niveli, skuadrat nuk kanë diferencat më dha. Si do e lexoje këtë ti me librin e mbyllur? Diferencimet tek skuadrat tonë, domthonë superiores, duken, por jo në përsa i përket domthonë anës përgatitjes fizike, psikologjike apo anës tekniko-taktike. Kjo varet, duke marrë shkaset nga fjalët e trajnerit jos atje, që për mua është domthonë tamam me këmbë në tokë, siç e themi ne, që ka skuadra që e kanë lëshuar në këtë periudhë dhe nuk kanë integritet, nuk kanë të grintën, nuk kanë egon sportive, pra e kanë atë mëndafshin apo petkun e një kampioni apo të një lojtari të shumë paguar në Super League, por nuk japin atë çfarë i kërkohet në fushën e lojës. Dhe marrë shkas nga skuadra e Kuksit, ku trajneri jos atje ishte me të drejtë shumë i mërzitur, duke thënë që akoma lojtarët nuk po e kuptojnë dhe nuk po e shprehin se sa vlejnë ato lojtarë që ka sot. Po, naturisht, Tirana ka arritur të marrë një fitore shumë të rëndësishme me Vllaznin. Vllaznia ka zbritur në tabelën e klasifikimit, ndërkohë Tirana ka arritur shpresat prej biletë europiane dhe mbas më shumë. Sulçe, Tirana është aty, Vllaznia është aty, Kuksi, edhe me lojrat e saj, domethënë në qoftë se ajo do kthehet tek ai futbolli i bukur i veti, është po aty. Edhe Teuta, edhe Partizani. Kuksi nuk është aty, se është larg fare, s'ka asnjë lloj interesi tashmë. E kisha në kuptimin tjetër, e kisha këtu ke bukuria e Superligës, ke ajo që po të thoja shpar. Më kupton? Pra, ka një bukuri, ka një veçanti ky kampionat. Po, të ngelemi këtu, se këto na interesojnë më shumë, nuk na intereson Kuksi, Ruço, na intereson Tirana dhe Vllaznia. Vllaznia zhvilloi ndeshje pozitive me Tiranën, por Tirana arriti të shënoi të realizojë një gol me anë të Bathës nëpërmjet korridoreve të goditjes së dënimit dhe çoi topin rrjet. Apo jo? Ajo ishte një vendosje taktike e gabuar e Vllaznis në anën defensive të saj. Edhe ishte një shpërzim i mirë nga ana e Tiranës, por kjo nuk do të thotë si Tirana dominoi ndeshjen. Vllaznia kishte rastet e veta, Tirana kishte rastet e veta, biles Vllaznia kishte rastet më të pastër për të shënuar gol, por futbolli ky është edhe me fat. Naturisht, por nga ana tjetër kemi Teutën në krye të klasifikimit me rit ekipit Ursak, gjendet aty. Javët po shtrëngojnë, minutat sa vinë edhe zvoglohen, por Dursakët janë në krye të kampionatit, kur ndeshjet nuk janë shumë, apo jo? Më pëlqen një diçka ke Teuta, duke filluar që nga kryesia, duke vazhduar trajnerin dhe militarët, ato bëjnë llogaritë veta, ato çdo ndeshje e marrin si finale, ato bëjnë, nuk duan t'ja dinë se fitoi Tirana, apo barazoi Vllaznia, apo humbi Partizani. Bëjnë llogaritë veta dhe janë aty ku janë sot. Mua më pëlqen ky lloj mentaliteti. Absolutisht është diçka pozitive, po cila e nga këto skuadra nuk e merr seriozisht dhe nuk e merr si një finale nga katër skuadrat e kreut? Do të doja të pyesja. Do të thoja të katër skuadrat e kreut i marrin ndeshjet si finale, por varet edhe nga mundësit që ato kanë për momentin, varet nga kartonat që kanë futbollistat, varet nga dëmtimet, varet nga ana psikologjike që është kjo periudhë, sepse janë shumë ndeshje që janë luajtur që në fillim kampionatit, kështu që është edhe një ngarkesë psikologjike, Sulçe, jo vetëm ngarkesa fizike. E kuptoj. Kush luajti më mirë, Laçi apo Partizani?
Partizani. Unë kam thënë edhe jam edhe e mbroj me vetmojim, domethënë që Partizani është një nga skuadrat futet edhe vllaznin këtu që zhvillojnë futbollin më të bukur në Superligën tonë. Dakor, ka shënuar më shumë gole se ekipet e tjerë, ka vjen sulmuese më mirë, por kur duhet goli, kur duhet të merret fitoria nuk e arrin kollaj. Mirë, ajo është edhe për shkak të kundërshtarit, sepse edhe Laçi ka një ekip kompetitiv, është solid. Me lojtarët që ka, i ka shumë të fortë, i ka shumë mirë fizikisht. Pra, edhe Laçi është aty. Pra, nuk luan vetëm Partizani, luan dhe ekipi kundërshtar. Por, Partizani luan futboll më të bukur. Laçi luan futboll më potent. Laçi i merr pikët atyre kurdo, Partizani nuk i merr atyre kurdo. Okej, okay, Ruço, ti nuk je trajner i kategorisë superiore. Nesër pas nesër mund të bësh dhe të gjitha brenda programit janë këto. Në qoftë se do zgjidhje tre sulmuesit më të mirë të superiores që ta vijë në repartin ofensiv. Këto do zgjidhje tre nga kampionatit, cilët do të mbushnin mendjen që mund të bënin të nxirrnin le të themi gjarpër nga vrima, të jepnin fitoren e ekipit, të rriqnin si lokomotiv gjithë skuadrën drejt titullit kampion. Një treshe imagjinare për momentin, kështu të vënë çik në vështirësi në skemat, me që je specialist. Unë kam idetë mia të qarta në kokë për mua. I ke cimentuar apo të lëvizësh me idetë? Jo, i kam të destinuar atë ku i kam. Okej, okay, jam ato i pak. Për mua, në qoftë se do luaja me 4-3-3 në superior, unë do doja para, Muçin, Bregun edhe Krasniqin. Muçi është në Poloni, vlla. I pra, po flasë, ishte pjesë superior. Jo, më thuj për momentin tani, jo që në shtator. T'lutem lojtarët aktual. Edhe, atere do të shtoja këtu edhe Erald Markun e Vllaznis. Po Eraldi nuk është sulmues, është me skuqësor qendër, duat treshe. Është me skuqësor ofensiv. I ke idet kështu, tamam si ata trajnerë tipik. Është ofensiv, po unë botoja një treshe sulmi. Hiqe Muçin, fut në tjetër po ashtu. Apo ta vendosh mirë. Okej. Atëherë. Ke edhe një mundësi tjetër. Devi Bregun? Po. Krasniqin? Po. Edhe Junior, okej, me gjatë Krasniqi nuk ka shënuar shumë, po duhet gjesh një metodë që të luaj nga krahët, që t'japin më shumë topa. Mirë, kush e fiton kampionatin, zoti Ruço? Ose Partizani, ose Teuta. 70% Teuta, 30% Partizani. Do me thënë Laçin, Vllaznin dhe Tiranën i bëndëshkip nga lista? Nuk i shof fare. Nuk i shikon fare, do më thënë Teuta Partizani. Teuta Partizani. Mirë, të falenderoj për këtë lidhje, si gjithnjë interesant në intervistat e ti. Zoti Ruço, po? Më falenderoj për të se jam në stërvitje, Sulçe, kështu që më bëja lakë. E di, je me skemat aty, pra ndaj gjithmonë jenë kërkim të formulave të reja. Shkaz nga jo që pole me ndrecën, javën që shkoj, po? Që jemi ke intervistat fast food. Okej, fast food, sepse kështu është bërë jeta, është bërë fast tani, edhe sporti. Falenderoj që ishe me ne në këtë lidhje për Sport Magazin dhe Ora News.